Du se s'ka me. Po qa shalli cingare vëdzia, pa është gjynaf më bole, ishta për smari, tu shesh, tu gëzu që aty. A gjynaf më, pasha familjen e gjynaf vëdzia. Edhe ato pi uisk tjetra në është vëdzia. Edhe në tu sakatun për live, a gjynaf. Edhe herë. Ai zotnia aty si thotë përgjigje pa përgjigje, këtë intriga është për ati. Nga fillimi deri në fund. Edhe dele bën edhe si burri mirë. Bajnë si dojnë, vinë këtu të përballet, që ose ashtu. Po, them, Se sa keni me njëri tjetrin, i keni gjëra të vjetra, mos më futin mes mosha pas njëri. Pasha zotin e them, as ti, as Eli. Unë tani që po, edhe sikur unë thoni gjë privat, unë privatit e juaj s'gjatë qisa si njëri as tjetrit. E po që se e kam thoni gjë, ma qiti, unë dyshime kam, se kur më hyni shok, apo më hyni njëri i Po, dashur, mos ka me zjarr asnjë e gjë. kam e në s'ka njëri që me nuk i zjarr. afër. Nuk ka që me zjarr asnjë gjë. Ai që kërkoi përgjigje iku. Tash dihet. Jo, po Që do të marrë? Ai kërkoi përgjigje, i erdha me allan përgjigjen, iku, është e mirë. Muhabeti ashtu vëlla. Ka fillimin në fund, unë kam dalë me prova. Edhe, Me prova kundra meje jo e lërët. jo, kam dalë me prova që nuk është e smur për momentin vajza. E jo jam me ty unë, ti e mundesh ma bo tanën unë për veti, është e Unë kam vërtetë. dalë, unë kam dalë me prova që vajza në spital të New Yorkut nuk është e smur. Edhe e kam konfirmu sot me biopsi, me të gjitha. Nga analiza e parë deri te e fundit. Tashi, ku hyni Aleksin këtë mes, se ku hyni Stemin këtë mes, po ja shpjegoj edhe këtu live. Fillimisht, si e theti vetë, kur të kam qu ato letrat, sepse mu vetë familjar, ta kam qu dhe voice-in, e kënë gju atë voice-in 45 minuta? Vetë familjarët më futen mu në këtë pyll, se më tha, ashtu si na i dha lekt Aleksi na i mori, ishte e para, mos më nërpreni që. E dyta ishte, unë t'i qova ty dhe mu përgjigje pa keq ta thash edhe në privat, më në men, ndoshta ke pas të rezitet Jo. tuja, Ma më ka lanë trejt, po të kam ra në telefon, po s'ma ke hap. Po mbrapa nisha i zonën me zonjushen, nuk e kam pa, si më ke marrë telefon. Bile sot e pava ku më tha që të kam marrë. Pra, iku kjo pjesa, unë nuk dola me ba publike, unë prapë po prisha, po më prisha mu marrë vesh me këta familjarët edhe me zonjush penverën, që o vajzo, nuk je smur, dil edhe ktheja lek njerëzve, e ke ngju edhe ti voice ta kam qu çka ka kanë muhabeti jem me to ditën e fundit. Te i ke, ti qova parë. Tashi, ato nuk pranun, as me kthy lekt, as mu marrë ma me mu. Në këtë moment, zotria që ishte këtu, që të donë përgjigje nga unë, edhe nuk jam hiq i penum për që kam folë për te, se intriganti ma i madh i këtij TikTokut është ai. Zotria del me ty në live. E kam, është memja, e kam memen, bile unë e kam shkarku me në telefon, se mu meme do dhe munen mu fshi. Edhe thot, kush ka nevojë me ik në Amerikë mu shëru, të shkoj në Amerikë se i qon filani, atje i shëron njerëzit, ju qon pa letra, ju qon pa viza, ju qon ato gjujt ku janë nga unë, të mënu me mul, me mul mu ftyrë, me më shkel mu me kam, aj. Këtu ishe edhe ti në live me te, ti nuk the gja, po qeshe. Ose, Erdhi, lutem ta marroj. Erdhi edhe muhabeti që okej, është partneri jem i Gargërit 2 milion në njënën tjetrën. Ishte edhe Geralda, edhe Pranvera që më thoshin mos hyn, mos ju jep ty nëse këto janë kuna tejet, na e dim. Atëherë, qa me menu une për ju? Ta të menoj unë, vëlla. Do me thonë, to ka e kanë tonë grup bashk, mi kanë që mu këto njerëz që unë po i ndihmoj me shpirt, me më shkel mu, ama unë se la vetin me më shkel. Ka qa ka në gjitha, kam dal me letra, kam dal me video doktorit, keni dal prap në këtë familjes, kam thonë, kam zjerë video, kam zjerë çdo lloj gjaje, prap, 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 atë mu më ka qu pika e fundit, oke, këto janë bashkë, vëlla. Tash jeni, Jo, si jeni, si je, ti, Jo, jeni, ne si jeni, folëm nuk dy jam. orë, lutem, i minut, ta marrë, vëlla, na folëm 2 orë bashkë, edhe unë u bina me ty. Na fol me para se më ardhur të me ty në live tu se nuk e kisha në plan, desha më i lon ju me fol. Po nga që ai zotnia desh përgjigje nga unë, u futa se isha tunaj me shok. Isha tunaj me shok për qefa, s'kisha plan me hy. Tashi ky do në përgjigjen, po e në përgjigjen. Unë kështu e kam menu, kështu më kanë fut njerëzit, kështu e ka ba ai intrigën në TikTok, kështu më kanë thënë vajzat, kështu më ka thënë ja mos dil, mos i foto, mos i përgjigj Aleksit, mos i përgjigj Samit, mos bë këtë se janë gjithë ku në atet, dojnë me tul, dojnë me të bë, dojnë me këtu, me mul, mu për çfarë valla, çam të i bën kuj, unë të kam marrë me të ndihmu, me shëru. Jam të të dhënë buk në shtëpi. Jam të të bë asnjë gjë të keqe, jam këtu me të ndihmu. Edhe ma merr mendja i kanë gju krejt voice si ti kam çu. Çat keqe ju kam bën aty ne. Ca për lek që kanë thënë ato, o, o El, po zjerri, Vajza me biopsi, me çdo lloj analize ti ka të gjitha. Tas i vjen edhe dy ditë, o El, sepse ato në radhë parë, kur kanë dalë në televizor, se unë e kam pa në televizor, e kam pa edhe të jeta qef. E kam pa të njëjtën video, s'ka si i del direkt asaj, edhe ti ai i bindem se se ka. I 100%. A jam të thënë që, a jam të thënë gjonë? Unë jam A jam të këtu mes kundërshtu? shokëve, mes ton Shqipënisë. O vlla, mes a ton jam të shqiptarëve. kundërshtuar? A të E, kundërshtoj? Më fal, më fal, më fal se fola ndoshta gabim. Unë jam i binun me letra spitalit doktorit. Okej. Tani, E ato. okej. Tani, Me a çfarë jam të kanë kundërshtu? me çfarë letrash me doktorat, se tashi O vlla, i faj jam, unë e di se ku e kam, o el djali. Faj jam është që nuk mund, pse nuk i plasën familjes më shaf ose vajzës. Se thoj njerëz Gjene është komentues, impliku sa Aleksi, kari gjene mendoni, komentues. se fakte nuk ka kush, se e njo vetën teme, se qa që kam vu më zhiv sot. E ke thonë një gjë është bigjozgji, jam bigjozgji që 21 vjet, por rop, qëta se ke rrejnë. As kur gjan jam që 21 vjet bigjozgji, edhe bigjozgji këtë rop. Se nuk ja Një gjë. kam ullë të rritë kërkuj ja rasi ollin. Një Edhe gjë, sa një janë, gjë. sa janë Një që ato lek, si bëjnë të laf për që ato lek, nëse Alex Visha, më ka shku menja, ju bë të bëj bej se ti e kanë me mu më live, të bëj bej ty që i kena mledh lek bashk, që edhe menja nuk më ka shku. Ty të shko menja, sepse nuk përgjigjem. Unë as kisha drejt, aty thash tana pse kam arri unë këtu. Aja thash edhe këtij që vjen e më thot fol për Rudianin, kur unë ti thash të tana. Ti kam thënë privat, ti thash edhe në live. Se kum ka çu mu deri aty. Ky s'do të një vjen këtu dhe tregoj Rudianin. Çfarë do me tregu Rudianin? Po Rudianin e ke në meme o vlla. E ke në meme, s'kam nevojë me ta tregu unë. Shko gjeje memen, te Black Matut, edhe në gjoje. S'kam pse të tregoj unë ty mesazhet qa flasun me Rudianin. Nuk kam se ti çoj ty. Punët e mia s'heqën kurrë, kam shkuar Po. shumë ndryshime. Jo që të Po, vlla, shife vetë, s'kam nevojë unë, unë s'po gënjej, ti po gënjen, ti po rren, ti e plak që vjen e rren e fut intriga. Ti fut intriga edhe mu, Oel, oel. edhe mu me ty jo shok, se nuk ka puna vetëm aty. Aja qua, pas ta fat ka dalë nesmen, me ty në live, ti të qesh, ai të gjyt kujat e unë i mori në Amerikë, i shnoshi, si shnoshi, si i qoj, si i pruni, a keni nevoj me shku në Amerikë, a s'keni, edhe ti ishe të qesh, pa unë, qatë menoj? Unë qesh, a di pse? Mirë më mirë, o vlla, iku ajo, ajo iku, po unë po tham, qatë menoj? Ti del në kra, thu nuk është e vërtet Eli rren se doktori është falso, kjo atë unë qatë menoj, okej, këto që e kanë bashkë. Si ta menoj? Po e kam qit një video që si ma e kra, mbase është. Ta shohin video njerëz, mbase se ke pa, e kam nxjerr, e kanë pa 900.000 vet, shtu e kam post, më qit TikTok, të vinë analizat, e tregoj. Unë nuk du me bo muhabet, se ti... Kjo është puna për më Alex, analizat kanë ardhur për 2 ditë. Okej, Morel, okej, ke... Unë nuk kam dalë kot se unë As nuk jam kom se e budall. të rrejnë. O vllai, Valla, po. Njeli, Njeli, unë nuk jam 20 vjeç. Unë nuk jam budall me dal këtu në mes ton Shqipërisë, ton shqiptarizmit, e me thonë kjo është rënë. Unë kam burrni, e kam fytyrë, jam në rrugë, çeko jam. Ore, se rem dy mes shim, ore, rrugës jam. Unë as kam pas interes me e bë gjë, as kam pas asnjë gjë. Po t'ishin smura, do e rrisha me i kry. Nuk është e smurë, vlla, unë e publikoj. Edhe ja kam dhënë shansin, i kam thënë, dil vajz, falenderoj tonë popullin që të ka dhënë lek, ktheju lek mrapa, edhe unë ika. Ato më kanë thonë e ke nigju ti me vesh tuj, ta kam çu voice-ën, e ke çu, e ke aty, e ke nigju sot. Ajo më ka thonë, jo, ç'ke ti, dil ti e thuj që kemi vjedhë ne lek. Jo, jo, nuk la unë ty me vjedhë lek, që unë kam dal si zagar aty 20 orë të kërku lek për ty. Nuk të laj unë. Edhe ka, ka arrit puna ku ka arrit. Po bre vlla, po. Viktima është unë rob të shpisë, jam unë. S'është mo ajo cuca, ajo cuca s'ka në asë s'pun Viktima ka jeni ju gjithë atë zia, duket nuk ka të Jo, Për viktim, si mas intrigave, janë nis intrigat për mu bë unë, po unë se lash vedin mu bë viktim, të ra ty, të ra ty për shpin, ti e të e sharu vedin, ai lepuri se hinë del, vazhdojnë t'i bajnë, t'i bajnë intrigat tjera kun. A më kupton? Unë t'i kam çu gjitha dokumentat, ta kam kallëzu dhe Pa dosjen. zotë mos fol me fjalë pista, për se ka me dal me më fol mrapa në Jam pistë. të fol me fjalë pista, mos se nuk kam fol me fjalë pista kur. Nuk jam të shaken, as kam shaken kur. Por, Ata diskutojmë punën e leprit, leprit do me thënë. po lepurush është ai më bu. Po Po hajde. jo, po jo, Oel, su mrapa në Oel, Oel. Ata kam tregu dosjen sot. A, a ishim në WhatsApp sot? Ata tregova këtë dosjen e spitalit. A thash që unë nuk kam mundësi me nxjerr këtë dosje sepse është a, a, Ore, medical nxjerr unë, private. ata nxjerr dosjen në profil tem. Është është gjë që s'mund se është kundër ligjit. Jo, nuk lejohet në Amerikë, arrestohesh atë zia. No, po o, o Sam, nuk ka lidhje, unë un nuk marr vesh as motor makine, jo Po, po, në biopsia e sajne. Unë nuk marr vesh. Uj, Nuk marr vesh. Nuk marr. Dhe të akuzoj dika direkt, s'ma lejo vetja, le të shahem unë, se unë e kam pru punën, mi u thonë 5 dolar, sha kontriboni, kontriboni. Unë e kam pru punën. Le të shahem, s'ka gjë unë. Po se e kam i kime kari, 450.000 dolar, pasha Allah unë e kam një kime kari. Rop, e kam një kime kari pa 450.000 dolar. Por, po, bash një kime. Edhe s'më shko menja ma bon që ata. Po, po, por...